Mirë, kthehemi në program tani, jemi në hapësirën tonë të fundit dhe do të flasim pak sikundër e kemi njoftuar që në fillim për lajmin e bujshëm të ditës së premte që erdhi pikërisht nga shteti ynë fqinj, nga Greqia dhe që ka të bëjë me legalizimin e martesave gay, pra martesat të njëjtit seks. Një lëvizje që çoi atje në shpërthim të protestave, por nga ana tjetër edhe të një manifestimi të jashtëzakonshëm të personave pra homoseksual në shtetin grek. Prandaj, ne vendosëm që sot ta trajtojmë pak edhe duke parë këndvështrimin e kishës ortodokse, por edhe duke pasur edhe një opinion nga një avokat si kundër është Erdis Doraci në Itali, edhe për par pak edhe në spektrin italian, se çfarë po ndodh atje, sepse edhe atje është me vërtet një zhvillim i bujshëm, edhe që e ka ndarë Italinë edhe atje në dy kampe. Mirëmëngjes, Zoti Doraci. Mirëmëngjes, Erdis. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëre tani jemi edhe me atë Grigor Pelushin në studio. Mirëmëngjes. Në fakt një buje madhe u bë, diçka domethënë që çuditë deri diku, duke qenë se flasim për Greqinë, për kishën, le të themi, me përfaqësues krishterë ortodoks, që ndoshta është i pari vend që e legalizonin gjë të tillë dhe pam që edhe kisha ortodokse atje përfaqësuesit e saj u ngritën në protesta kundër këtij vendimi. Mund të na thoni pse ose si argumentoni këtë qendrim? Tani ky është një debat diskutimi që po që ka zënë po themi gjithë lajmet kryesore të gjitha mediave për hir të vërtetës. Por që Greqia ishte vendi 15 i Bashkimit Evropian nga 27 vende që janë pjesë e saj, pra shumica e kanë legalizuar këtë gjë. Patjetër, për ne ishte tronditse fakti që në një vend ku ka një popullsi ortodokse, një shumicë ortodokse, patjetër që kjo bëri lajm, edhe kjo na çuditi për së vërtetës, por ishin ligjvendësit atje, të cilët ata e vendosën këtë gjë dhe ne e dimë që në demokraci prevalon shumica, zgjidhja e shumicës është ajo që do. Dhe nuk ishte shumicë do si do, po ishte 176 vota pro. Do të thënë ishte kishte pra shumica parlamentare e vendit fqinj e Greqisë, patjetër që e aprovuan këtë gjë. Tani si reagimi kishte të flasim edhe apo se çfarë kisha ka qenë kisha ortodokse në Greqi, por gjithë kisha ortodokse në të gjithë botën. Kur flasim kisha ortodokse, kuptojmë kishën e shtrirë në të gjithë botën, kishën ortodokse, ishte kundër patjetër këtij ligji, sepse cënon familjen. Dhe kisha ka qenë ajo që e ka themeluar të familje që ne kemi njohur, dhe produkti i kësaj familje jemi dhe ne, që jemi këtu në studio, që kemi ardhur për kësaj familje. Pra përjetësimi i gjinisë njerëzore që i jetës njerëzore ka ardhur në fakt nëpërmjet dy gjinive.